Betejat, ma transishme po dhe ma të lavdishme të uqëkës, brigoda një katër një me huka. Këty, në këtë vend ku po flasim, me bëhet fjallë për dikun ditën e 36 të betejes që ka filluë në këtë region, që ka filluë pera huve, në për lagjën Cenaj edhe në Majdan. Për momentin që po flasim na, bëhet fjallë për ditën me 26 prillë, natë e 9-ën,
gjatë ditës komandanti ka urdhëruar 4 ushtor për me vëzhgu terrenin. Ata 4 ushtor kanë rënë prit. Dhe nuk janë kthyer më. Për këtë shkak komandanti ka vendosur që na kemi marrë aksion në mbrëmje edhe kemi hyrë në mbrëmje. Dikun kemi qenë 17 vit. Edhe kur kemi orë këtu, komandonti, kur kemi orë pak ma poshtë aty, komandonti më ka urnu mu, ka thonë meri, bënu 5 vetë, dikon që e di terreni dhe dili nga mbropa. Kemi dolë me ferit për tenin, kanë dëmonë veti 5, feriti ka qenë që është rritë këtu, edhe kemi dolë kretë unë në kondërti. Na, edhe atje kemi hynë në pritë tyne, dëmonë kemi hynë mranat rrethit, është vrejt që jemi mranat rrethit, kemi dolë edhe faktikisht atë notë, dëmonë në ato momente, krizmat e pora kanë qenë atje. Ferit për teni me një mitraljez të atë 4 ka fillu betejë në atë notë. Këtu kanë met 12 vetë për me në aksion. Me fillim të aksionit, si ka fillu aksioni, është plagos njëri prej nesh, edhe tash 2 vetë kanë tërhiqë ato, do më honë kanë met 9 vetë. 9 vetë. Pe tyne, po flosëm për ata që është edhe jemi këtu, për dëshmurët edhe për komandantin, derisa kanë ecën këtë drejtim. Në mund në ata 9 vetë, kanë ecën këtë drejtim. Komandanti ka qenë në mes ushtarëve. Për një moment, kur ka fillu krizma, në mund, di konkret sa po bjen këtu 70 metra ka qenë distanca, si pas shpjegimit shokve tonë këtu, komandanti e ka vrejtë që ka posë levizje këtu. Edhe derisa duke u këtyrë, ka fillu e rafoli armikut. Ndej që ati rafolit armikut është godit komandonti në gjoks, në dy vena në gjoks, këtu, është godit Arsim Mozoqi, me pejt njetit rafal në kuk, edhe është godit Smajli Strefin në kom, në plog tron, ka morë në kom. Këtu kanë me të kanë ronë komandonti, edhe Arsim Mozoqi kanë ronë këtu. Do me thonë, tash, edhe një plagos, 3 vetë, prej 9 vetëve kanë me 6 vetë. Heroizmi ka vazhdu edhe pas rënës komandant Shemit, sepse një moment këta kanë dëgju që ushtria sërbe e ka kuptu që komandant i karo, edhe e në quë. Thët, si spjegojnë të shok të në këty, armiku është quë për pozicioneve edhe kanë doshtë me morë kufumën e komandantit. Heroizmi ka qenë i dy feshtat note këtu që këta kanë qenë ushtorët përgatitun, kanë qenë pejtojgjeve njësi speciale, edhe e kanë këthyë rafolin, e kanë vazhdu betejen, dire se e kanë zbrobë së armikun, edhe e kanë tërhiqë kufumën e komandantit, e kanë tërhiqë kufumën e Arsim Mozoqit, edhe e kanë tërhiqë Smajli Strefin Plagosin. Smajli Strefi ka qenë rëndi Plagosin kom, edhe ato është doshë me tërhiqë 2-3 vetë. Që kjo ka qenë, do më thonë, në gjorja, e asoj dit, asoj note dhe më thonë. Mërën asoj dit e kemi 6 dëshmorë këty. Edhe 2 plagosën. Mërën apos vetëm në dotës 26. Sepse na kemi dikun kemi 13 të vrorë në këto beteja, edhe kemi dikun 14 të plagosër. Si që spjegu më heret, kjo ka qenë pozicion e armikut. Prej këtu është shtënë në ushtorët, në komandantin dhe ushtorët tonë. Dhe më thonë, e shihni, afërsia sigurisht nuk ka ma shumë se 8 metra. Qa është me rëndësi, këtu kur kemi ardhë mas luftës, kemi qetë me qindra, nështë amunë me thonë edhe mira gëzhoja vetëm këtë pozicion. Shifën disa prej tyne që kemi gjetë këtu, se mas nej ato metolet gëzhojat veç jenë në ryshke dhe në zhduk, mirë po mas luftë kur kemi ardhë, kemi gjenë me grumbull të gëzhojave të armikut, që kanë shtonë pe këti pozicioni. Spari mirë se keni ardhë. Jem këtu në kodrën e Majdanit, në përvjetorin e kopjes ushtrisë qëllimtarët Kosovës 5, 6 dhe 7 marsi. Kjo është nata e zjarëve fundit. Pas luftës lavdishme të ushtrisë qëllimtarët, komandantit legendar Adem Jashari dhe familjes së tina, fillun lëvizjet e ushtrisë qëllimtarët Kosovës në të gjitha anët e Kosovës. Kështu që edhe në rajonin e Shalës, filloj të mobilizohen djemë të kësajone. K
ku me 17 mars 98 vetëm formohet një siti i parë i UÇK-s në Zhilivot të Çiçavicës. Dhe dikon ka fillimi i maj të 98-s, dalin një site të para të UÇK-s edhe në rajonin e Shalës publikisht, me qenë se kishte edhe grupe të vogla që punonin edhe vepronin deri në atë kohë. Edhe unë po ta fatin të jem ushtari një sitit special pranë brigadës 141 i Hukar në krye me komandantin Shemci Ahmeti. Ku kja njësi, si të nësikështu, formuar dikon në rrëth dikon rreth datës 1 tetor 98-s në Bajgor. Kjo njësi ka dhënë dikon 17 dëshmor dhe dikon afër 20 plagosur. Kryesisht janë të vrarë në luftën e Majdanit, po kem të vrarë ushtar që janë edhe në Galic, edhe në Slakovc, që janë ushtar të njësitit special që janë të vrarë. Unë e kam pasë rastin të jem edhe në betejën e Majdanit, ku me 25 prill 98-99, plagosëm, atë ditë plagoset Faruk Beqiri, Recep Suma, Bajram Peci, plagosën e dhonë. Ka qenë nesër me në tani bje komandante, me Arsim Uzaqin edhe plagosën edhe disa shoku atë ditje, dhe me thonë ato ditë luftime, afër 40 dite që është bo luftime në këto pjesë, ka pas dikon më zgabosha rreth 17-18 janë të vrarë për rreth kudrës Majdanit. Nuk të janë të gjithë njësisë komandant Shemit, po edhe tjera njësive. Ku është bo rezistencë prej ofenzives shtatorit për rreth kësoj bjeshke, ku kemë edhe dëshmorin e Enver Ferizi, ku ma vonë e kemë edhe Ajrulla Senonin, janë ro pikrisht për rreth të bjeshve kënej. Lufta vazhdoj, e kemë një liri, nuk e di sa, po si do qoftë, është ka në mungon pak edhe infrastruktura rreth ardhjes deri te kjo shtatore këtu përkujtimore këtu në djemve. Po si do të qovë në tarme njëm ka shpresojmë se edhe institucionet lokale po edhe ato qëndrore do të nëjbojnë një zgjidhje, sigurisht do të ketë vizitore dhe ma shumë. Falemnirë shumë për këtë vizitë.